Po kry, a din, me s'më kanë më dalë, kështu sena, a din, si, s'po di qysh me, në të spiku, me kanë e shpisë. Me shku diskotek, bare tash. E thonë shkon. Po, e para, edhe qysh kanë, edhe sa herë shkan, a din qëto sene janë, a pin, a s'pin, qëto, a shkan ish me një për muzikën, a për të, shka ti, se del me shoqe një herë, ban si ju, apo me dalë shpesh. Ja, atëherë, ajo sa është për mu. U kry puna. Se 5 herë, 6 herë më kanë lidhje, asnjëherë s'ka dalë fati, s'di, diçka do të më kanë te ajo. Tradhtia është një sene se nuk falet për mu pse ajo ta ki do, e ki bo me qëllim. A, Gjermanis? Po. Që sa vite në Gjermani, aj? Se 30 vjetë. Ki linda atje, a? Jo. Çfarë kohë ki shku në Gjermani? Me sa vjetë? Po. Me 3 vjetë. 3 vjetë. Po. A s'ke shku në moshën aty kur ndoshta nuk i ki ditë edhe ku çfarë vend i panjohur është për ty. E vërtet. Je me familje atje? Po. Çka merresh atje, çka punon? Unë punoj me medikament me kokra, hapa. Ah, okej, sa mirë. Me barna. Po. A do thotë, sa është punë që e bën ti me qef këtë punë? Shumë mirë, se sa zarë me punua, shumë lehtë. Ti studion rreth kësaj pune atje? Ju, ama kom kry zanatën e. A është punë që ja vlen me bo, sipas teje? Po. Po. Është punë e mirë. Sa orë në ditë punon? Sa herë ditë? Sa orë në ditë? Sa orë, 7 orë, 7 e gjysë. Gjysë sati pushim. Po. Nëse të pyes për pagesë, sa është mesatare një pagesë nëse këtë punë që e bën ti? Prapësisht. 2500 që të dikon. 2500. A je kënaqur? Po. Po të ofru një punë me 2500 euro në Kosovë, a ishe kthy, të kom drejt? Po. Ven, po. Ven. Po. Për momentin si e sheh, a ja vlen me u kthy në Kosovë me punu? Që tash... Që të rrethana ku jemi? Ma pak. Pse ma pak? Po, sigurimi sa është në Gjermani e para. Mes me pat punë, me gjujtë për punës, ti se merë sigurim se në Gjermani. Edhe rroga shumë poshtë, se në qëmë shumë shtrejtë. Çka pjo, çka pjo brengos në vend, tonë ku po vjen këtu, çka s'pëlqen ti, çka që ti këtu kishe dashur me ndryshu, ndoshta me pas qysh është në Gjermani. S'di me thonë drejt. Nuk s'di njerë për njerëz. Për shembull rregullat, gjërat që i sheh të njerëz. Oh, rregull, nejse policia pa nësë do të më kom pak ma dominant si të në Gjermani. Po, për shumë se anë me pa ka njerë që shpigrojnë këtu me dënime, kështu, s'janë si të na. Atje janë ma të rrepta, e? Po. A mo, pse ndodh të ju? Po të thamë për ty. Kur vinë diaspora këtu pak e lëshojnë veten, jo si atje, nuk bën, pak ma, ma respekt, se kojnë respektin si atje, atje e kojnë frikën këtu jo. Pse se kojnë frikën Kosova atje? A në është dënimet që janë atje, a? A pa në edhe pse e nxirr dikush, a din, me njen njonin njonin e tani thot hec groj. A po kupton? A bën policia e Kosovës tolerime për diasporën? Shumë, shumë ju kam edhe vetë se ma kam bërë. Kanë toleru ndonjë, tregona ndonjë rast? Po. Ha? Tregona ndonjë rast? Vjet u kanë një e kina kanë të rrethe, e kina kanë shpejt e tani e këqyr bi emnin e njofti miqën e tha hec vazhdo. Edhe kaloi ti. Po. Ti do të thotë që to parregullsisht të pëlqejnë. Kështu tash të ti njet, më konë si në Kosovë si këtu, mos më bë parjashtime. Po normal. Ajo është pa drejt, se mu më lonë mu, ti kujna me, ai do të me pagua, din, sa është drejt. Kosovë kënë e kini këtu? Mixhën, tezën, ata të tjerë të gati tonë një dalë. A dhe sa i viziton shpesh? Unë vi 2-3 herë vjetë, për gjithë vjetë, mas pak të, 2 herë, dhe 3 herë. Sa e merr malli për Kosovën? Shumë, se si ardhë. Shumë. Ti të tanë për Kosovë, je? Istoget. A Istogut, tani Po. më të mirë. Po thua? Një e ka një ajër, një natyrë të bukur. Okej, E kishe faleminderit. ndru me vendin ku je atje? Jo, Istogi më pëlqen shumë. Po, ja. E martu ma je? Jo. Kërkim pati, pa? Po, lype, unë. Po, lype. Cila është ajo femër që ti po kërkon me pas për gru? S'di, shtirë, s'di. Me konë... Qysh me thonë, me konë me shkollë, me pa kry, a din, me s'me konë më dalë, kështu sena, a din, si, s'po di qysh me në të spiku, me konë e shpisë. Po. A të koni se një femër shkon diskoteka, jetë natës, ti, pa të ndonë, apo? Me shku diskotek, bare tash. E thonë shkon. Po, e para, edhe qysh shkon, edhe sa herë shkon, a din qëto sene janë, a pin, a s'pin, qëto, a shka nish me një grup muzikën, a për të, shka tjetër. A e kishe lënë nëse ti jemi një lidhje femrën tonë, fejumën tonë me shku në diskoteka? Kish pengu? Varet tash, kofse del me shoqe një herë, ban se ju apo me dal shpesh. Jo, atëherë ajo s'është për mu. U kry puna. A do të sa i pëlqen femrat e Kosovës? Ha? Femrat e Kosovës, sa ju pëlqen? Unë, mu, Sa ju pëlqen, po. shumë. Po kurosha, e vendin e parë që ta. Bukurosha, Po, e më se Gjermania atje. Po, mëre, shumë. Po kështu, ndonjëherë atë kanë ndodhur me Ata lëshoni fjalë, ose a shkon çdo herë i pari ti i thoni komplimente e mi femra. Po jo, unë jam shumë i madh, shumë me tonë drejt. Po, a? Po, Pse? s'di, qashtu. Ta në herë t'jam kam. Po nëse një femër pëlqen shumë, qysh e kush e afru asaj. Thjesht të ka bo për veti, po të pëlqen shumë. Tash, s'di, kisha fol, me këqyrë mas parti, a është me dikan me familjen, a kështu, a dhe mes me mucë, mes me nxon keq, tani me këqyrë ka dalë me hec, me fol, me këqyrë a ka interese, a s'ka interese. Se edhe shumica po thojnë se po vinë shumë mashkull e s'kojnë qef, a din? Se mi ba, a din kështu, ps, ps, që së sen, s'po kojnë qef. Ja. A e kishe marrë marrë para një femër që jeton në Gjermani apo një në Kosovë që është? Nuk di. Varet qysh është femna, sa më thonë pikush tash. Varet qysh sillet ajo, qysh ka rrethin, familjen e qëto sene. Ma interesant ajo. A je tip xheloz, se më duket ka pak, nuk është se si e xheloz. Po të madh, do të më konë. Çka je xheloz më shumë? Për të atyre që i tregove. Po, Çka je më shumë xheloz? S'di me thonë drejt, nej, se me pa qënë kontakt me tjetër djemë, në qëto sene. Aha, do të thonë nuk pëlqen. Ja, Shpengu e kalumja një femre nëse ka pas lidhje shumë edhe ti me marrë për grua ato. ju. Me konë, varet, sa u konë, adin. Tash, me po të 5-6, tash pak ma shtirë, me po të një a, okej, ty okej, ama ma shumë tani, pa në se ajo s'di, s'ka lidhje qef, na diçka du të me konë. Se 5 herë, 6 herë me konë lidhje, asnjëherë s'ka dalë fati, s'di, diçka du të me konë te ajo. Pëlqen se shumica e djemve se pranojnë këtë realitet. Qa me po, e vërtet ja është. Pa në edhe diçka edhe asaj në për nga të unë, tani s'ka qef, nuk di. Nuk qyrë që funksionon. Po të pyet për tradhti, a e kishe fal tradhtin? A e kishe fal vetëm edhe një herë? Po, pësa jo. Jo, pse? Tradhtia është një sene se nuk falet për mu pse ajo ta e ki bo me qëllim. Edhe kufë se dan atë njerën ti ato s'da me vra. Ti qatë moment për vran. A i jepet personit një mundësi të dytë? Një mundësit? Një mundësi të dytë. A i jepet personit nëse ka gabu? Po? A i jepet? Ja. Ja. Varet qa ka bo. Varet, a din? Tash, qysh më thonë, më konë pa në një takim, okej, ama kufë se konë ma shumë, A i kanë dashuru në herë, a ki dasht në konë? po normal, po, A ke qenë lidhje me to? një vjetë. Po. Ki dasht? Më duket dy të jena dasht fillim, ama jo shumë. Jo. Së kanë shkrume o kry puna. Sot, po kur e ndo, sa vunë për to? Që si? Ja. Ja. A ka një mësim i mirë për ty ndoshta që i ki mësu qysh me dashuru për të ardhmen nga kjo lidhje që ke Po, normal. Njëri mëson të në herët. Gjithë se ana. Ama, së kanë shkrume o kry. Sot që nuk i dihet fatit, ndoshta do ta gjesh ato që ti ke me dashuru. O, inshallah, që me thonë. Që i kishte thënë një mesazh gjitha femrave, një këshill, një mesazh. Ja, s'ka. Ato du vetë të të me ditë që bojnë e që s'bojnë. S'uj me thonë asë një mesazh. Do të vetë me ditë. Ke diçka të paktën me thonë. Ja, ja. Ose për njerëz që fillojnë, domethënë, të kanë me njoft edhe ata që domethënë janë në rrugëtimin e njohjes, Po. për dashuri. Sidomos gjeneratës tonë dhe meshkujve, kishin një porosi me thonë. S'di, do të më këqyr për vetin herë që më bëhet, tani s'më më jep dikujna, a di me thonë një diçka ku s'di vetë ku jam. S'ka kuptim. Po pëlqen, si për atyre që jepesh kritika e vetë domethënë nuk e ki punë të mirë. Për që ta, që mi thonë dikujna ku s'jam vetë më mirë. Sa bukur. Mesazhi për Kosovën në fund, pra masi që për femrat po na thoni një mesazh, një këshill për Kosovën, për vendin tonë, çka i kishte thënë njerëzve, audiencës histori të jetës. Kur që me thonë, Kosova shpirti jem, ta në herë të kam qef këtu më ardhë, e inshallah fitojna mas nesrit futbollin, që me thonë. Inshallah na bëjnë krenar. Inshallah. I nderum. T'uroj pushime sa më të mira në Kosovë, kënaqu. Faleminderit. Edhe shijo, edhe pse jo dil me dikon për me njoft. Po, po inshallah kam fati, po s'di dihet ve. Shumë kënaqësi u kënaqëm. T'uroj më.